ku zhvillua në pallatin e sportit Aslan Rusi kampionati kombëtar i mundjes për të rritur, që është edhe evenimenti i fundit i Federatës Shqiptare të Mundjes për këtë vit. Nuk munguan duele të rejse, ku sportistët më të mirë shqiptar luftuan në dy stile, atë të lirë dhe greko-roman. Skuadra e Tiranës ishte dominuese në këtë kampionat, duke triumfuar në të dyja disiplinat. Në stilin e lirë nga 8 kategori, 6 prej tyre u pushtuan nga mundësit bardhe blu. Më konkretisht, Haxhisina Urges Lila dhe Eriglen Prizreni siguruan majën më të lartë të podiumit në peshat 57, 61 dhe 65 kg. Ndërkohë, Omar Lila, Egzon Shale dhe Fatjon Bare u shpallën fitues, respektivisht në 86, 97 dhe 125 kg, duke vërtetuar supremancinë e Tiranës. Skuadra e Besës siguroi pozicion numër 1 në 70 kg me Altin Kurtin, ndërsa vllaznia me mundësinë e saj Qamil Bajrami triumfoi në 74 kg. Në disiplinën greko-romane situata ishte më ekuilibruar, përse i përket kampionëve sipas peshave. Edison Therepeli dhe Dritan Therepeli, të dy të flamurtarit, fituan përkatësisht në 59 dhe 71 kg, ndërsa Kevin Kupi i Tiranës meritoi vendin e parë në 66 kg. Pavarësisht se fitues u shpall ekipi bardhë-blu, një paraqitje mjaft e mirë ofroi edhe Bestidhja, duke koleksionuar 3 tituj kampion me Julian Gjelajn, Alban Eçajn dhe Aleksandr Kalbuçajn. Gjithashtu në nivele të larta ishte edhe skuadra e Gollobordës, ku dy mundësit e saj, Orges Margjeka dhe Arbin Karaj, triumfuan në peshat 75 dhe 98 kg. Ky kompeticion, i cili u zhvillua në përkujdesin e Federatës Shqiptare të Mundjes, dëshmoi edhe njëherë që Shqipërisë nuk i mungojnë talentet në këtë sport tradicional.